Do të më punë të akoma? Mbaraj, të mbaraj. Ja, me do të më punë. Nisë edhe lufta, ore, se më, unë se për një banjë. Se sot ka vajtë 13 megavajti, ato janë dhe blerë për... Nuk do të mërëshin, nuk do të mërëshin ato anijet, në qovë se Berishi, nuk do të privatizonte në fund të mandatit vetë, ato hidrocentralet që kanë dorë nga siguria energjetike. Pasi fajin e ka Berisha se kanë marrë anije. Po pse kush e bën privatizimin e hidrocentralit? Ti mund ta thuash se ma përgjegjësi vet, po nuk është normale për po si është normale? Fajin e ka Berisha se kanë privatizuar se ka bën Berisha Balungu anije, të shikosh shkon kjo. Atë mos bësh humusi tani, unë të bëj tash me fol edhe ja, po po për këtë vogël pra ku ka ndodhur kjo. Ka një kapacitet, ka një kapacitet energjie që duhet ta ketë Shqipëria që të jetë brenda sigurisë. Ky kapacitet u prek dhe prandaj u dhanë të centralit, si ishin sigurt që do të shisnin, se kishin nevojë Shqipëria. Ti ke nevojë akoma të ndërtoje në Kaskat, mbaroj Skavicën, të plotësoje nevojat e Shqipërisë, pastaj çfarë ishin teporta dhe të vijnë treg lirë. Por ti ato që kishe, investove nga 30-40 milionë euro dhe i përprivatizove për 7 milionë euro, si që ka kjo? Ato janë dosje tia që presin aty. Prandaj mos e hap tash atë Bistrica 1 2 Shkopeti e tjerë. To lart. Prandaj mos i hap se dalim më keq. Shkalojmë te një tjetër pikë që dua ta vijojmë bisedën bashk Faik, pastaj kaloj më njëherë te Romeo. Ka ndonjë krizë mes koalicionit opozitar? Zoti Berisha duket që në fillimet e ditës sikur nuk para e përmend më zotin Meta dhe duket tani që morën vulën sikur ka një lloj ftohje mes palëve. Koalicioni është solid, është i fortë apo ka diçka që mbetet për të sqaruar në një marrëveshje që duhet ta bëjnë liderët? Më mirë që të dalim në biseda konkrete, sepse me cicmice nuk nxjerrim asgjë. Futu këtu e dilim ata, domthonë labirinthe bisedash, nuk dalim asgjë gundi dhe nuk kuptohet. Ato i dini ju, për çfarë po flasim? Unë flas për afera korruptive që janë konkrete, që dëmtojnë qytetarët, që dëmtojnë ekonominë, që kanë përfshirje në qeverisë nga kryeministri deri tek drejtorat e përgjithshëm, të cilët kanë hartuar planet për këto vepra korruptive dhe qëndrojmë këtu. Për sa i përket krisjes apo problematika mes koalicionit, unë ju them që jo që nuk ka asnjë lloj problematike, bashkëveprimi mes dy partive, por dhe partive të tjera të koalicionit, po flas për dy partitë mëdhaja, bashkëveprimi është i shkëlqyer. Ne Partia e Lirisë ka planin e qeverisjes me 5 prioritetet të cilat janë bërë të ditura dhe është një program jashtëzakonshëm se si do të ringjalli ekonominë, se si do të ringjalli shpresën dhe se si do të bëhet mundur që të frenoj largimin e të rive, largimin e profesionistëve dhe të kthej shqiptarët të cilët janë larguar jo pak po gati 1 milion për këto 10-11 vjet të kësaj qeverisje. Po ashtu dhe Partia Demokratike është duke hartuar dhe çdo ditë bën prezent planin e saj. Ne jemi në harmoni të plot, sigurisht që është i ftuar dhe çdo faktor opozitar, çdo njeri që e shikon këtë qeverisje. Zotit Basha, apo jo? Unë jam kurioz, di si do realizohet plani për 4 milionë shqiptarë, për këtë shkollë. Do ta them. Zoti Basha ka deri tani ka treguar që nuk është opozitar, ka qenë i njëri i cili ka penguar opozitën në procesin e bashkimit, ka penguar opozitën në një përballje të fortë me bandat e kësaj qeverie, me kriminalët e kësaj qeverie, me ministrat që vetëm vjedhin dhe me kryeministrin i cili është padroni i tyre. Por, nëse Basha mendon dhe kthjellohet dhe shikon që nuk është ardhmja duke ju mbështetur Ramës dhe politikave të kësaj qeverie, atëherë nëse tregon qartë që është opozitar, besoj që ka vend për gjithë. Gjithë janë të ftuar janë biles edhe socialistët të ndershëm, pasi unë i takoj çdo ditë, ato janë qytetarë të cilët jetojnë në këtë vend. Çdo qytetar. Jo, më pyetë tani. Po ti ke vështirë. Po ti je i pavarur, ti je i varur. Po kush është i varur? Jo. Po kush është i varur? Vetëm tani. Ta mbaroj. Po kush është i varur? Ta mbaroj. Ti ke një qendrim tëndin, ke një ide tëndën dhe ideja jote nuk besoj që deri tani përputhet me idenë e kësaj opozite. Nëse idet e tua do përputhen, do shikohet. Po deri tani i ke ide që mund të krijosh një forcë politike në vetë dhe ndoshta